Zorën e kontinuitet. Po, kemi një fotografi tjetër, doktor. Po, këtu është komplet zora. E pa me dhe në fotografin më herët, e tha që një polip mundet me u shëndru deri në një tumor. Po, që për shembull kemi rastin konkret. E kemi rastin konkret, kjo rritje këtu në lumen, e cila vish ka fillu edhe me bom obstrukcion, dhe me thonë me bom mbyllje të lumenit, kjo ka qenë polip. Kjo ka qenë polip dhe tash është shëndru në kancer, edhe që është po për mes kolonoskopis, për ndryshe mund të lokalizohet në së cilin pjesë, por e thamë maherët se lokalizimi në këtë pjesë është shumë ma shpesh se sa në pjesë tjera. Me që keni shumë vite që shërbeni dhe keni pacient të moshave të ndryshme, e dini që një prej dilemave matë mdojët pacientve është mos pengucim që të polip e po na bohet diçka tjetër, e gjithmonë e kanë që dilemen, a mja boni biopsia me këqyra ju, ta përgjigjemi kredi. Dhe se shpesht kanë frigën këtu me intervenu diçka. Mirë, ta shune po ta kthejnë atë stilin si shmpyjt edhe ti. Po. Na mos pengucim se po na kthejnë diçka, po mos pelojmë. E për njeve po na ngusë të likyt, po na kthejnë. Dhe më thonë është edhe ja una tjetër. Polipi, zdo polip që egzistan, sidomos i tipit adenomatos, si adenom villoze, tubulare, tubulovilloze, ata duhet të hiqen për arsye se me përparimin e masi, fillojnë ato qeliza si që të ke maheret mo shëndru dhe mo shëndru në qeliza malinje, prandaj javlen që është dhe polip. Qa këdhe polip tjerë që janë me natyrë beninje, për shumë polip të hiperplastike dhe polip të inflamatorë. Tuhet se ata nuk malinizojnë, mirë po, nëse një polip hiperplastike rritet me përmosat noja, egzistën mundësia që dhajnë fund këtë malinizim, do më thonë të shëndruat në karcinom. Ta. Mirë po, polip të hiperplastik në krasim me këta që janë, do më thonë, këj malinizon dhe pastaj në ahekim si kancer, do më thonë si karcinom. Po, nëse kemi të mërë të përshamë ka raste kur ndodhë në lukët, po ndodhë pastaj edhe në zorë që kemi polip të tipit hiperplastik, të cilë shkaktojnë fenomenin e të ashtë të quajturit kolon balvalv, është një farë fenomeni që quat që bën obstruksion, do më thonë bën mbylljen e lumenit kohë mas kohë. Dhe e mbyllje e lumenit shkakton bukur të laushet e pacienti, me dhimbje, me fryrje të barkut, me mërmërima, duhet gjithsesi. Sa ja praktikisht vesh ka fillu mi morë karakteristikat e një tumori në klapa, do më thonë thojza malin. Prandaj duhet të hiqet për shkak të obstruksion. Na kemi pas rast edhe në lukt, kur kemi hek në qendën klinike universitare, polip të cilët kanë qenë me masi 3.5-4 cm, dhe më thonë jashtëzakonisht të mëdha, të cilët kanë bën mbylljen e pjesës poshtë me të luktit në mënyrë intermitente dhe kanë shkaktuar vjellje dhe dehidrim të pacientit. Kështu që ta hekin atë marakën që mos pengucin. Gjithmonë është më mirë ta ndëgjojmë mjekun edhe të t'i lëmë anash të dyshimet, sepse kjo është. Na tash pengucim, po ai neve më vonë dikur mirë, po është një vërtet se unë shoh për shembull intencën e njerëzve që jo mrena javë, smrena muaj, doktori na do me hek, nuk kanë arsye nëse është një polip 4-5 mm, 7 mm, nuk është që duhet mu hek mrena, do më thonë mrena një muaj ose 2 muajve. Polipi zakonisht duhet me kalu 5 vite apo ma tepër, për atë arsye e kemi dhe për cilin post-polipektomike, do më thonë mas heqjes e polipit, e kemi për cilin pas intervenimit kirurgjik për arsye se ose mund të paraqitet ndonjë polip tjetër, ndonjë kancer dikun, ose mund të ketë recidive lokale aty ku është hek. E kemi një fotografi tjetër, doktor Zem.